pra, të një pozitë të bashkuar. Kreshnik. Gabimi tyre në komunikim, po? Si e pe përplasje në Rama Micotaqis në distancë? Tani, këtu doja vranjë. Lufta e qeverisë shqiptare me qeverinë greke, apo më saktë përplasja e dy qeverive, nuk është për Flet Kreshnik. Lufta dhe përplasja është për Himarën. Edhe opozita nuk e ka strategjin të Fredi Beleri. Fredi Beleri ishte leva për të arritur qëllimin për të krijuar çarjen e parë qeverisë shqiptare me një shtet europian. Dhe me një shtet europian me influent leva e kujt? Shtetet e opozitës, thua. Pa. Tani të vim tek thelbi kryesor. Pse lufta është për Himarën? Lufta për Himarën është sepse sot, pjesa më me vlerë e trojeve, tokave bujësore, pyjeve, kullotave, e gjithë dhijes bregdetare, më e çmuara në Shqipëri është ajo e bashkisë e Himarës që fillon. Do përfiton të opozita me që ka kandidatin e vet apo Greqia me që dëgjohen deri në fund. Pse është lufta për Himarën? Lufta për Himarën është për shkak të vlerës që ka Himara në konkurencën turistike në rajon. Sepse gjithë strategjia e Shqipërisë turistike në të ardhmen, do derdhen gjithë resorte në këtë zonë. Dhe pse këtu merë për masat të mëdha kjo? E para, nëse e ka një kryetar shqiptar dhe socialist, e gjithë ajo vijë bregdetare do e para do orientohet me leje ndërtimi dhe me një projekt strategjik turistik të qeverisë socialiste. Nëse do e ketë një kryetar bashkie grek, do e ketë sipas, duhet të marrësh leje në Athinë. Tani vim tek çështja kryesore, që ta kuptojnë pak njerëzit se kuptojnë. Nëse sot kemi le të themi, falni për numrat. Jo, ja ta përfundoj logjikën. 5000 minoritar. E zëm, më falni për numrat, mund të jenë 7, 10, 3, e zëm se kemi 5000. Dhe është një numër i konsiderueshëm për të fituar edhe një kryetar bashkie minoritar me origjinë greke.